Deklaratat e pasurisë në rritje të deputetit Alfred Peza dhe bashkëshortes së tij Mirele Landini do të kalojnë në filtrin e kontrollit të Inspektoratit të Deklarimit të Pasurive. ILDKP ka njoftuar këtë të hënë se ka nisur hetimin administrativ pas informacioneve të publikuara në media për transaksionin në vlerën 1.13 miliard lekë, ku bashkëshorte e deputetit ka bler aksione në një bank të nivelit të dytë. Ky hetim është urdhëruar nga kreu i Inspektoratit Shkëlqim Ganaj, i cili ka kërkuar nga varësit e tij një hetim të shpejtë në kohë të deklarimeve të bashkëshortëve Peza. Sipas ILDKP-s, objekti kontrollit nuk do të jenë vetëm pasuritë e subjektit në fjalë, por edhe burimet e krijimit dhe ligjshmëria e tyre, si dhe gjendja e konfliktit të interesit, mbledhja e të dhënave dhe informacioneve, kryerja e veprimeve verifikuese dhe hetimit administrativ do të shtrihen edhe për familjarët, bashkëshortin e tij, fëmijët si dhe personat e lidhur. Por ajo që mbetet mister në këtë hetim është fakti se zoti Peza dhe bashkëshortja e tij kanë bërë deklarimet e pasurive ndër vite dhe a është vënë re apo jo nga inspektorët një pasuri e tillë? Vetë zoti Peza në reagim pas publikimit të lajmit është shprehur se ai dhe bashkëshortja e tij disponojnë këto pasuri në mënyrë të lishme, të cilat i kanë deklaruar pranë institucioneve përkatëse.